Të lishikues të nderuar, për shëndetje, jeni me emisionin Argument drejt për drejt këtu në TVM2. Kampanja zgjedhore filloi edhe në ekranin e servisit publik, po fillojmë me debatet zgjedhore kushtuar zgjedhjeve lokale të 17 tetorit. Do të fillojmë këtë cikël të debateve me shtabet qendrore zgjedhore të partive politike në vend, ku në minutat në vazhdim do të flasim rreth plan programeve të tyre. Çfarë ata do të ofrojnë qytetarëve? Pse qytetarët duhet të votojnë për këto në këto zgjedhje? Si rreth asaj se si partitë politike do të zhvillojnë fushatën e tyre zgjedhore. Për të diskutuar rreth këtyre tematikave, me mua në studio janë Agim Nuhiu, antar i shtabit zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim. Zotëri Nuhiu, mirë se erdhët në Argument. Mirë së gjeta, faleminderit për ftesën. Faruk Avdiu, zëllënës i shtabit zgjedhor qendror të Lëvizjes Besa. Zotëri Avdiu, mirë se erdhët në Argument. Faleminderit për ftesën, mirë së gjeta. Sile zotri Salej Ajdini, shef i shtabit qendror zgjedhor të Partisë Demokratike Shqiptare. Zotri Ajdini, mirë se erdhët në Argument. Mirë se vjet, faleminderit. Në këtë ju kem në studio, gjithsesi dëshiroj të informoj shikuesit tanë që për këtë debat kishim të ftuar edhe përfaqësues të koalicionit Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa, por për fat të keq në momentet para emisionit na konfirmuan se nuk do të mund të marrin pjesë për shkak të aktiviteteve të tyre partijake. Por gjithsesi se ne do të vazhdojmë debatin këtu me tëftuarit tanë që i kemi në studio. Zotërin Nuhiu, do të filloj nga ju, ka dy ditë që ka filluar vëshmë fushata zgjedhore, pra ju edhe po vini nga tubimet partijake, si është atmosferën këto zgjedhje? Unë do të duhet për cilë një atmosferë korekte, impozante, ku ne kemi bërë konventën promovuse mbrëm në Gostivar, kurse sot vazhdojnë shtabet komunale zgjedhore në për të gjithë komunat ku ne garojmë me kandidat për kryetar dhe antar në këshillat komunale. Do dua të them për opinionin e gjërë që ne me kënaqësi po i zhvillojmë aktivitetet partijake, sepse kemi një kontinuitet që po kultivojmë partneritetin me qytetarët. Tani nuk është vetëm fushata parazgjedhore që ne takojmë elektoratin tonë dhe qytetarët në përgjithësi, por ne kemi organizuar në kontinuitet për sa Bashkimi Demokratik për Integrim qeveris edhe me pushtetin qendror edhe me ato vendor, format të ndryshme të komunikimit të drejt për drejt. Kemi krijuar një marrëdhënie, ta them intuita personae, midis qytetarve shqiptarë dhe në përgjithësi me strukturat e Bashkimit Demokratik për Integrim, me njerëzit të cilët drejtojnë dikasteret të ndryshme, apo edhe komunat që ne kemi administruar përsa vite me radhë. Sigurisht që opinioni e ka të njohur, se ne kemi organizuar takime informimi me qytetarët, sa herë kur është paraqitur nevoja për çështje thelbësore, që ata të informohen dhe bashkarisht të japim zgjidhje çështjeve me të cilat jemi ballafaquar. Kemi organizuar edhe dëgjesa, kemi dëgjuar qytetarët drejt për drejt për nevojat e tyre, për kritikat e tyre, po edhe për lavdatat drejtuar bartësve të funksioneve shtetërore nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe ajo që është për të veçuar edhe takimet për llogaridhënie. Të gjithë kryetarët e komunave për çdo vit ose në përmbyllje të mandatit kanë dhënë llogari për të gjitha punët e realizuara, për shkallën ose statusin e realizimit të projekteve dhe me të gjitha detajet, përfshirë edhe kostot financiare, dhe një gjë e tillë neve na ka bërë që në kontinuitet ta mbajmë këtë komunikim me elektoratin ton, dhe sigurisht që ne pritemi mirë tek qytetarët shqiptar, pikrisht për shkak të kësaj marrëdhënie që e kemi ndërtuar paraprakisht. Bashkimi Demokratik për Integrim ka një elektorat stabil, themeltar, me të cilën bashkë kemi zgjedhur rrugët për të sfiduar me të gjitha çështjet që jemi përballë si shoqëri dhe si shtet, dhe sigurisht që bashkarisht edhe kemi shënuar rezultate, kemi avansuar të drejtat e shqiptarëve në të gjitha
nivellet. Do të flasim në minutat në vazhdim në lidhje me programin tuaj. Zotë Javdiju, si është atmosfera në Lëvizjen Besa në këto dytë që ka filluar fushata zgjellore? Atmosfera në kampusin e Lëvizjes Besa është në mënyrë festive. Mbrëm, bom konventën promovuesve të kandidatve me motor me kakrejt, që do të thosë se i himë seriozisht kësaj gare në zgjedhjet lokale të tetorit vitit 2021. Në konventën promovuese u promovon kandidatët se dhe kryetari partisë Bilal Kasami, i cili garon në komunën e Tetovës. Ne gjithsej garojmë me 11 komuna dhe 23 listat e këshilltarve. Informacionit në shtab vinë se të gjithë pjesëmarrësit, të gjithë garuesit e listave dhe kandidatëve për kryetarë të komunash janë pritur mirë nga ana e qytetarëve, për arsye se vizionin ton politik e përcjell një politikë konsistente dhe e qëndrueshme në Lëvizjen Besa, duke i pri vizioneve të funksionarëve të saj dhe tash duke reflektuar edhe pjesëmarrjen në ekzekutiv pa ndonjë skandal dhe pa ndonjë aferë korruptive apo aferë të keqpërdorimit të detyrave zyrtare. Dhe kjo ka reflektuar pozitivisht të qytetarët dhe fillon të jehon në shpresë se dal nga dal do fillon të vjen edhe ndryshimi edhe në nivelin lokal duke hi në garë mjaftë serioze i kandidatët të Lëvizjes Besa. Zotë Rajdini, ju mbrëm ishit në fshatin Maran të komunës të Sloniçanit, sot e di që vini nga Bërnjanca, si është atmosfera në Fëtëshë? Në Partinë Demokratike Shqiptare gjatë ka një kohë të gjatë që zhvillohen aktivitetet drejt për drejta me qytetarët dhe me strukturat partijake, dhe në bazë të këtyre aktivitetet drejt për drejta dhe komunikimeve që i kemi me qytetarët, shifet një dëshire madhe për ndryshim në komunat shqiptare që menaxhohen nga koadrat shqiptare, kërkohet një ndryshim në këto komuna, dhe Partia Demokratike e Shqiptare është i gatshme që të bëjë një ndryshim të tillë, dhe për këtë arsye edhe jemi në këtë garë zgjedhore të këtyre zgjedhjeve lokale të 17 tetorit. Organizimet janë të tilla që ne si PDSH konkurrojmë në 14 komuna me kandidat për kryetar komune dhe 16 lista për këshilltar komunal. Dhe në gatakrimet dhe nga konventa që e patëm dje mbrëma edhe tubimi mbrëm në Moran, gjithashtu edhe tubimi sontëm për nge drejt për drejt vi këtu në emision, në banjicën e poshme në Gostivar, shifet një interesim i madh qytetarëve në përkrahjet e programit dhe kandidateve të Partisë Demokratike Shqiptare në këto zgjedhje lokale. Për këtë arsye, ne gjithmonë do të jemi pranë qytetarëve dhe do të angazhohemi që me njerëz të zot dhe me njerëz të dishëm dhe të aftësi që janë kandidatët e Partisë Demokratike Shqiptare, të tregojmë qytetarëve se me të vërtet në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe në komunat shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut ka shpresë me kandidatura të këtilla. Pse qytetarët duhet të votojnë Bashkimin Demokratik për Integrim në këto zgjedhje? Tani ka shumë arsye pse qytetarët duhet të votojnë Bashkimin Demokratik për Integrim edhe në këto zgjedhje. Megjithatë, më lejoni që njëherë të shpalos këtë politikë konsistente që ka kultivuar Bashkimi Demokratik për Integrim, atë që edhe paraprakisht desha të them që ne kemi një elektorat themeltar bazik që së bashku me ta kemi trasuar rrugët dhe kemi vullosur suksese të shumta në jetën politike, ekonomike, kulturore, sociale dhe ngjashëm në Maqedoninë e Veriut, dhe ky numër nuk është numër i vogël, por është një mal i tërë, flasim për mbinjimi 150.000 votues të Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilët kanë vullosur këto rezultate. Dhe sigurisht që në këto rezultate janë të arriturat në shkallë të vendit. Bashkë me këto qytetarë ne kemi realizuar të drejtat në fushën politike për shqiptarët. Sot nuk e kemi vështirë që të gjem vende për të realizuar aktivitete kulturore, akademike, shkencore dhe ngjashëm. Sot kemi tre universitete që bashkarisht me këto qytetarë, të cilat na kanë dhënë mbështetje, kemi mund të edhe të jetësojmë. Sigurisht që edhe votuesit e partive tjera kundërshtare i shfrytëzojnë këto të mira që ne i kemi shënuar.
sot ne mburemi edhe me sheshin në qytetin e Shkupit. Të gjithë pjesëmarrësit, simpatizuesit, po edhe aktorët politik të partive kundërshtare realizojnë mitinqe përpara bustit të Skënderbeut. Sigurisht që edhe syri im edhe i qytetarëve të tjerë opozitar ose kundërshtar politik kënaqen kur shikojnë ato piktura që sjellin betejat të famshme të shqiptarëve të pikturuar kryesisht në kryeqytet apo të arriturat të tjera në pikpamje të parimit përfaqësimit të drejtë dhe adekuat. Besoj që nuk ka shqiptar që nuk i bëhet zemra mal kur shikon që me mira e mira policë sot kujdesen për rendin dhe sigurinë publike në vend. Sigurisht që do kënaqet zemra e secili shqiptar kur do të shohë në radhët e gjyqësorit, administratës së shtetit, prokurorisë, ka me mira e mira punonjës të këtij sektori. Po sigurisht që do të kënaqet gjithë secili dhe do të pranoj faktin notor që në këto tri universitete në gjuhën shqipe ka me qindra e mira profesor universitar, ka punonjës shkencor, po edhe aspektet të tjera të cilat kanë të bëjnë me etatizmin shtetror. Ne Bashkimi Demokratik për Integrim ka kultivuar në vazhdimsi vlerat edhe për kapacitetet institucionale të Maqedonisë së Veriut. Ne kemi sjellë mekanizmin e vetingut për institucionet e shtetit, që ka të bëjë me profilin e profesionalizmit, të moralitetit, edhe të gatishmërisë për të përballur me sfidat që i ka koha. Dhe gjitha këto të mira sigurisht që i konsumojnë edhe të gjithë qytetarët, të cilët sot mund t'i kemi edhe kundërshtarë politik. Megjithatë, unë do dua të shfrytëzoj rastin që të përcjell në memorien e gjithë secilit këto të arritura, sepse ne nuk i kemi bërë për ne, nuk i kemi bërë vetëm për elektoratin dhe votuesit e Bashkimit Demokratik për Integrim, por ato e kemi bërë për të gjithë qytetarët. Prandaj, dhe ne me kokën lart trokasim në derën e secilit qytetar që të kërkojmë mbështetje për programin ton. Tani ne kemi dalë edhe me agendën e gjelbërt, përkatësisht me 5 përbetime, mbi të cilat edhe ndërtohet programi zgjedhori Bashkimit Demokratik për Integrim për këto zgjedhje vendore. Në minutat në vazhdim. Pse qytetarët duhet ta vetëm lëvizjen pesa në këto zgjedhje? Do të kundër përgjigjem në gjuhën e profesorit tim, pra ne jemi dëshmitarë se me të vërtet ekziston sheshi Skënderbej, mirë po deri pak vite më parë ka ekzistuar ajo projekti primar se si duhet të dukështë e sheshi Skënderbej dhe sa faza duhet të ndërtoshtë. Dhe jemi dëshmitarë se ende nuk është përfunduar dhe në përmjet projekteve të cilat ose me pavedije ose me mos njohje të ushtrimit të funksioneve që ushtrojnë funksionarët të partisë të profesorit tim kanë bërë ngulfatje të një trashëgimie të lash kulturore të shqiptarëve si që qashia vjetër. Nga ana e mbrapme kemi ngulfatjen e qashis si trashëgimi kulturore, nga ana e përparme e kemi ngulfatjen me tregun dhe nga ana përreth duke mos respektuar në thonë planet urbane dhe duke bërë uzurpime të hapsirave të lira dhe shëndrime në objekteve një herë të egra pastaj duke shfrytëzuar mekanizma tjera të sjellës së ligjeve të legalizimit të objekteve të egra, është bërë një farë ngulfatje qashisë së vjetër. Ne gjithë mburemi me sheshin Skënderbej, se ajo është heroin kombëtar, mirë po këtu ka defekte në prurjen e atij shesh. Kjo është një prej elementeve sepse shqiptarët tani do ta kthejnë koncentrimin nga një opsion tjetër. Pra pikërisht Televizia Besa. Kandidati im për Komunën e Çajirit ka plan konkret për zgjidhjen e problemeve si në karakterin infrastrukturor, si në aspektin e sigurisë, e cekë profesori se kemi shumë policë shqiptar, mirë po mungon siguria, mungon paqja dhe mungon stabiliteti në vendet ku jetojnë shqiptarët. Gjithashtu përmend arsimi, mirë po në komunat ku qeverisen nga ana e kryetarëve tonë të komunave, kemi infrastrukturë të vjetruar dhe nuk kemi modernizim të kushteve për ndjekjen e arsimit. Mungojnë, më thonën, elementet apo mungojnë instrumentet me anë të cilët do të ndjekim hapat e shteteve të bashkimit evropian për të ndjekur një mësim më cilësor në nxënësit tonë.
Të gjithë këta janë indikator se pse tani votuesit duhet të kthehen nga një opsion i ri, pikërisht nga kandidatët e lëvizjes Besa, sepse programi ynë parashet zgjidhje të gjitha problemeve, duke e marrë çdo shtresë dhe çdo sfidë të jetës së qytetarit në komunat ku jetojnë shqiptarët në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Faleminderit. Se qytetarët duhet të do mlejoni që të kundërpërgjigjem me atë që e shtroi përpara opinionit përfaqësues i partisë Besa apo? Po. Unë do dua të them që jo vetëm në komunën e Çajrit, po në të gjitha komunat që ka uthequr Bashkimi Demokratik për Integrim, edhe në të gjitha komunat rurale, po nuk ka komunë që ne nuk kemi një, dy, apo tre sala sporti, edhe në komunat rurale. Po në komunat e urbanizuara kemi edhe pishina, kemi sheshe, kemi rrugica, po në Çajrin që po fletë kolegu, ne kemi edhe rjetin e gasifikimit, kemi subvencione edhe për energjit alternative, 30% e bugjetit të komunës së Çajrit është ndarë pikrisht për të gjithë qytetarët cilët kanë shprehur gatishmëri për të shfrytëzuar këto kapacitete. Nuk ka asnjë kërkesë që është refuzuar nga ana e komunës pikrisht për të shfrytëzuar këto benefite. Ose çështje të tjera, sigurisht që ne pajtohemi se ka edhe punë të tjera të cilët duhet të menaxhohen, të zgjidhen, dhe pikrisht me këto 5 përbetime, ne ju bëjmë dije qytetarëve se kjo shtëpi, që është e tyre, çdo komunë është shtëpi e qytetarëve, dhe nuk mbahet dhe nuk dërtohet vetëm një shtyllë, po janë 5 shtyllat që e mbajnë këtë rend shtëpiak. Dhe në krye të këtij rendi shtëpiak, ne kemi liderin e Bashkimit Demokratik për Integrim, i cili thjesht nuk është një kryetar partie, po është mision, misionar, kryers, bartës i misioneve të caktuara. Dhe tani, në këtë periudhë që ne po shpalosim programin për zgjedhjet komunale, ne kemi përçuar tek qytetarët agjendën e gjelbërt. Dhe kjo agjendë e gjelbërt nuk është thjesht një frasë, nuk është thjesht një ngjyrë, po është një mision, një projekt shkencor që mendjet e ndritura në shkallë botërore, organizatët e specializuara kanë dhënë rekomandimet e tyre shkencore të bazuara në argumentet që janë sfidë për planetin tokë dhe për sipërfaqet detare. Dhe sigurisht këto parime, këto premisa bazë janë konceptuar dhe janë përshtatur nevojave të Maqedonisë së Veriut, komunave, qytetarëve tanë dhe kështu me radhë. Mundet? Vetëm shkurt nëse mundet që t'ja lejojmë hapësirën edhe faqësuesit të Partisë Demokratike Shqiptare. Pasi që thamë se ka projekte, për shembull në Çajir, është evidente mungesa e parkingut. Në mandatin e kaluar, cilën tash është në përfundim, kryetari aktual i komunës së Çajirit, është zotuar për ndërtimin e parkingut. Dhe tani, për para zgjedhjeve, sillet Bexhet Pacolli, duke premtuar ndërtimin e 14 garazheve në Kac, disa ka qenë marrëveshje shkruar. Dhe zotria në fjalë, paraprakisht del që është pronari objektit në Vero ati afër parkut të Çajirit, del një kompani greke dhe del gjithashtu edhe një kompani vendore jonë. Pra është ndërtuar një trekënç në të cilën është ndërtuar një objekt banesor ati dhe nuk ka parking në katë, ka pasur edhe maherët. Po nga bisedat që kemi bërë në Prishtinë, jo zyrtarisht, në kanë thënë kështu, se marveshja është e tilë. Njëherë të ndërtojnë parkingje në kate në Prishtinë, pastaj do mendohet që të ndërtojnë parkingje në kate në Shkup. Ta është një pytje konkrete. A existon dhe një parking në kate në Prishtinë që si praktik zotri Pacolli ta sjellë dhe në Çajrë? Përgjigje është jo. Dhe nga kjo shofim se është një defokusim opinionit, vetëm e vetëm për të na dhënë ofertë në letër dhe do përfundon si një libër i palexuar. Tani, jo, edhe jo të dua dhe këtu që për hir të korekcis për opinionin, ata të cilet kanë ndërtuar sala, ata të cilet kanë ndërtuar stadiume, qendra sportive, ku aty janë përgatitur ekipet të tëra që me vite të tëra garojnë në shkallë evropiane, ata mund edhe të ndërtojnë edhe garaje në kate. Ashtu si që kemi bërë shumë punë për statusin politik të shqiptarve, ashtu
A këto kuadro, të cilat jo vetëm në dijen, por dhe në vullnetin e tyre e kanë atë vlerën për të materializuar interesat e qytetarëve shqiptar. Pra po them, të gjithë shqiptarët edhe në Çajrë edhe më gjërë, gëzohen dhe askushi nuk ndjehet kok ulur për të çuar dhe të vënë lule tek busti i Hasan Prishtinës, tek Skënderbeu. Deri më tani ne kemi ditur vetëm Gocë Delçevin, që kemi mundur ne në Shkup të vendojmë buqeta lulesh ose për manifestime të ndryshme të përkulemi për para shtatorëve të tyre. Këta persona, këto kuadro në krye me Ali Ahmetin dhe programin e Bashkimit Demokratik për Integrim, ashtu si që kanë realizuar ato premtime, këto projekte kanë kapacitete dhe afinitete që të mund edhe ti realizojnë në vazhdimësi. A ka elaboruar kandidati aktual se pse nuk i kanë ndërtuar garazhet në katë të premtuar mandatit e kaluar? Ato që pasi flasin për llogaritë. Tani nuk dua të zhvendos bisedën për program, por nuk dua të zhvall për premtim. Ashtu nuk dua të nuk ka ndonjë listë e cila mund ta xhikon dhe mund ta padit pra politikanin për mos përmbushje të premtimit. Mirë, po. Jo, ne jemi parti që... Në aspektin moral kemi... Ashtu është. Në aspektin... Kemi ndërgjegjen dhe qytetarve që t'japim llogarin se përse nuk ka ndodhë realizimi këtire premtimit. E thash edhe para prakish, nuk duat të zbrez bisedën për programin politik në kuadër të komunës e Çajrit, po them ato premisat basë dhe garancionin për t'iftuar dhe se cilin qytetar në komunën e Çajrit të votoj opcionin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Zotin Visar Ganiu, sepse ka një program që është i studiuar më argumente shkencore, largë gjdo paragjikimi aprioristik. Dhe pas këti programi që ndron figura emblematike e kryetarit të partis. Zotra Edini, pëse qytetarët duhet të votojnë Partinë Demokratike Shqiptarë? Arriturat kapitale, dëgjojmë vlerat në mëdhaja, ndërse ne vim nga komuna dhe nga vendbanime ku kemi probleme elementare jetësore. Me thonë, kemi komuna shqiptare ku infrastruktura është në nivel katastrofal, kemi komuna shqiptare, pikërisht, komuna e Tetovës, ku ujësielësi, kemi probleme më ujtin për pije, me thonë, kemi komuna tjera ku kje problem me qështjen e arsimit, me godinat e arsimit e këshume ratë, nërsa pritet për të arriturat të larta kapitale apo për agendat e gjelverta. Unë do të konstatoj një fakt, prej 2008 në deri 2021 me Ministrinë e Mjedisit Gjetësore dhe Planifikimit Hapsinor u dhejtë në Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe sa të arritura në këtë drejtim për agjent të gjelëvër janë arritur në këtë periudhë që kanë menaxhuar me këtë Ministri, më thonë është një qështje që të vërtet ja vlen të diskutohet. Qështje tjetë në është me rëndësi pëse Partia Demokratike Shqiptare konkuron në këto zgjedhje dhe kërkon mbështetjen e shqiptarëve që në komunat shqiptare të bëhet ndryshimi, është ajo se ne më të vërtet kandidojmë me kandidaturat të cilat në disa komuna e rikandidojmë, si është komuna e Sudoniçanit, ku e kemi vetëm një kandidat shqiptari cili për 3 mandate në ratë ka dëshmuar me vepër dhe me punë, se më të vërtet shka do me thonë të punohet dhe të jesh sa më afër qytetarëve dhe të realizosh qëllimet dhe kërkesat që ato i kërkojnë. Gjithashtu edhe me profesor Sadi Begjetin në komunën e Tetovës, ne kandidojmë me një person i cili është i përgatitur në çdo aspekt si profesional, ashtu edhe në aspektin e asaj se gjatë asaj kohë që kam udhëhequr me komunën e Tetovës, janë bërë shumë projekte të cilat kanë lënë gjurmë në komunën e Tetovës. Për këtë arsye, ne do të vazhdojmë dhe të insistojmë që të kërkojmë mbështetjen e qytetarëve dhe në këto zgjedhje lokale të dalin fitues në këto komuna pasi që shifet nevoja për ndryshim. Me thonë, janë komunat shqiptare që menaxhohen, janë komunat të cilat këtë menaxhimi më i dukshëm që shifet është në këto komuna. Për këtë arsye, ndryshimi është më së i nevojshëm dhe ne si Parti Demokratike Shqiptare në këto zgjedhje do të kemi projekte konkrete dhe të përfshira në programën tonë, në cila program parashes gjithën e shumë probleme, sidomos në komunët e Tetovës dhe në komunat tjera rurale për rreth të Tetovës, ku parashifet problemi i zgjithës kaosit urban në komunët e Tetovës, ujit për pije,
infrastruktura në përlagje, sidomos të Tetovës, ku është cilësisht në gjendje katastrofale, dhe për këtë arsye mendoj se në këto zgjedhje më duhet ka ardhur koha që të bëhet kjo. Zotëri Nugio, zotëria Gjini është rënë një çështje për të cilën edhe unë desha të diskutoj, po do të hapësirë. Agenda e gjelbërt, dilni në zgjedhje me moton zgjedhje voto blerë, por në ndërkohë shumica e komunave, si që thadhe zotë Ajdini, ka probleme të ujë të pishëm, të kanalizimit. Si do të siguroni qytetarve jetë gjelbërt në kushte kur mungojnë këto? Tani, ne pajtohemi se ka edhe probleme në këto fusha që ngritën edhe bashkë bisedusit, me gjitha të bashkimi demokratik për integrim ka uthequr me institucionet tani më 20 vite. Dhe sigurisht që kemi pasur prioritetet tona. Ato që tani më qytetarët e din, këto prioritete janë fakte notore, ato që përmenda. Flasim në Shqip në qeveri, flasim në Shqip edhe në parlament. Sigurisht që suportim mbështetjen teknike, juridike, mbështetjen politike, e ka bërë Bashkimi Demokratik për integrim. Për kushtet infrastrukturore. Dhe tani, të bësh përpjekje për të arritur marrëveshje e Prespës dhe tani vendin ta kesh në NATO dhe të kemi siguri në nivelin kombëtar për të cilët të gjithë ne kemi dhënë kontribut. Dhe tani kur flasim për agjendën e gjelbërt, sigurisht edhe pajtohemi. Dhe këto nuk janë sfida që ballafaqohen vetëm komunat shqiptare, që ballafaqohet vetëm Maqedonia. To janë sfida globale. Para 150 vitesh janë shënuar anomalitë në temperaturat atmosferike në sipërfaqe toksore dhe detare. Apo mirë në vendet zhvillimore, besoj që janë probleme me infrastrukturën. Ndryshimet klimatike, në periudhën e akullnajave të tjera. Po sigurisht që këto janë sfida që ballafaqohet bota, thashë edhe paraprakisht. Agjenda e gjelbërt nuk është thjesht një program politik, është një studim shkencor që e kanë bërë organizmat evropian dhe ndërkombëtar, njerëz të mendjeve të ndritura, që kanë bërë hulumtime shkencore dhe kanë ardhur në përfundim se si do të duhet të ketë program, plan aksional që të ballafaqohemi me këto sfida në rast të parë në shkallë botërore. Dhe sigurisht ne i kemi marrë, i kemi studiuar, operacionalizuar dhe u kemi përshtatur rrethanave të qytetarve dhe komunave tona. Dhe tani, vetëm ata të cilët kanë dije, kanë vullnet dhe kanë përvoj për të menaxhuar me institucionet në këto sfida që i kam përmendur paraprakisht se ne kemi jetuar në një shtet me një demokraci të brisht, për shumë çështje janë dhënë edhe zgjidhje ligjore të çuditshme. Vetëm Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë ai shkombi i madh që i ka bërë pikë 5 të gjitha këtyre përpjekjeve për të dëmtuar imazhin, statusin e shqiptarve, interesin themeltar të qytetarve. Dhe tani, ka ardhur koha, pasi janë konsumuar këto çështje të karakterit politik, ekonomik, social, ku ne participojmë në të gjitha segmentet e jetës shtetërore. Po, a ka kënaqësi më të madhe të uthëheqësh me parlamentin e Maqedonisë së Vendit për 2 mandate? Ne kemi dëshmuar se kuadrat tonë kanë edhe dije, edhe vullnet. Edhe në dijen, edhe në vullnetin që ndron vlera e kuadrit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe kur i ke duart e mira edhe gurit të jepem. Kur i ke duart e mira edhe gurit të jepem. Ne nuk matime me vite, ne matime me punë, me rezultate. Dhe nuk mund të themi se gjithçka është zi në komunat tona. Po përmenda, në komunat rurale nuk ka shkollë që mungon 2 ose 3 sala sporti. Ato sigurisht janë bërë me projekte, janë bërë me plane aksionale, janë bërë me koordinim, janë pikrisht o kandidat të kryetar të komunash, të cilat edhe i kanë implementuar, po kemi edhe standarde të kënaqshme në përshkolla tona. Thuaj se cila shkollë ka biblioteka, se cila shkollë ka kushte, ka sala sporti, ka këndin e lojrave, këndin e gjelbërimit. A ka nevoj për infrastrukturë? Sigurisht, prandaj edhe ne kemi dalë me program të studiuar, jo për efekt elektoral, por për jetë më të mirë të brezave që vinë. Prandaj edhe qytetarët, duke marë për basë këto të arritura, këtë politikë konsistente, këto aftësi menaxheriale që ka stafi i Bashkimit Demokratik për Integrim, këto qëndrime të prera që ka Bashkimit Demokratik për Integrim, sigurisht që ata i u besojnë
5 përbetimeve, po them edhe një herë, shtëpia nuk ri në këmbë vetëm me një shtyllë, po janë 5 shtyllat që do të bëjnë të fort, të sigurt dhe gjithë përfshirëse komunat si shtëpi të të gjithë qytetarve. Sotë rafti ju kishit një... Po, dhe shtë pak të replikoj kolegut nga në radhët e Partisë Demokratike Shqiptare, ku e përmend disa di bëgjetin se zile konkrete për të Tovën. Me sa e di unë, sa di bëgjeti ka qeverisur me komunat e Tovës 4 vite. Dhe në qovë se aq pas ka qenë brengje madhe për ta i pyshe ma i ka pasur mundësin për të regullu këtë qështi. 4 vite janë të mjaftueshme për zile një problematike elementare për ujtë pyshe. A i qka duhet të qeveris me të Tovën pas 17 tetorit, duhet jetë doktor Bilal Kasami, pra kryetari Lëvizjes Besa, për arsye se me vizionin e ti politik, a i do të asil ndryshimin dhe do të bëjt të Tovën qytet urban ashtu se si meritan të Tova. Ndërsa profesori flet për studime dhe hulumtime botërore, neve në Republikën e Maqedonisë nuk në duhet studime dhe ullumtime botërore për të detektu problemet. Problemet janë shumë elementarë. Infrastruktura e dobet, shkollat me CEC ka maherët me infrastruktur të dobet të mbrenqme, kemi problem me kanalizime, kemi problem me mojësielës, me vend parkingje. Ne nuk duhet i përzime akullnajet me problemet elementarë. Jemi shekullin 21 dhe është për te normales të flitet se ka pasur menagjues të sukseshëm në nivelin lokal, kur i kemi detektuar dhe jemi dëshmitarë se ekziston këta problemi. Dhe të flasisht dhe të thuar se meritojnë edhe njëherë të qeverisim, më thonë është për te asaj njërzorë. Ne me programin tonë konkret, jo që do të zgjidhim, po edhe do të bëjmë edhe punë për te këtyre zgjidhje të probleme elementarë. Shemur një prej zgjidheve që kemi bërë, një prej opcionëve që do të japim, që është një problem shumë i madhë për qytetarin, për arsye se tek ne nuk vlerësohet edhe kohë. Mirë, po pasi që kohë është e shenjtë dhe duhet të jemi në kujdes të qytetarit, shembol në gjitha komunat të cilët do qeverisë Lëvizja Besa, do të vendosim aparate digitale për marrjen e dokumenteve. Kjo është praktikë evropiane. Pra këto janë ato kërkesat shumë të vogla dhe nevoja shumë të vogla të qytetarve të cilët ato do ja vlerësojnë jetën e tyre. Nuk na duhet neve ulumtime shkencore. Janë problemet evidente, këta t'i zhjidhe. Ka që ka? Do doa prapë të ndërlidhen, sigurisht që për partit të cilat janë sezonale, nuk doa kështu të më keq kuptoj kolegu, kujdesen për efekt elektoral. Bashkimi Demokratik për Integrim ka dëshmuar gjatë menaxhimit edhe me qeverisjen në shkallë shteti, që vendimet i merë në një vij simetrie me përcaktime strategjike, euroatlantike, po edhe me sfidat që janë botërore, sepse kapacitetet, po atë them edhe njëherë, kuadrat e Bashkimit Demokratik për Integrim janë ata të cilët janë konkurent në tregun politik, në vënd dhe më gjërë, po ose në kujtes, a ka qene let që Zoti Bujar Osmani të caktot krye negociator për të zhvilluar bisedimet me Bashkimin Evropian, mbrenda qeverisë, sigurisht që nuk ka qene let. A ka qene let që një kuadër i Bashkimit Demokratik për Integrim të uthe që me Parlamentin e Maqedonisë, dhe atë të ngrisë në nivelin e duhur, sigurisht që nuk ka qene let. Pra ndaj, ne i kemi studiuar dhe ato që janë afat gjate që ne nuk punojmë vetëm për zgjedhjet vendore, po punojmë për interesat e gjeneratave që vinë, të fëmijëve tanë, të niprave tanë. Pra ndaj edhe i marim i analizojmë studimet në shkallë edhe evropiane edhe botërore. Asaj përket çështjes së menaxhimit me përditshmërinë, pa ato interesa dhe ato kërkesa të qytetarve, sigurisht që u ka zgjidhur kuadri që ka uthequr me ato institucione. A ka probleme? Sigurisht që ka. Jeta gjithmonë edhe gjeneron probleme. Gjithmonë jemi të orientuar për të përmirësuar kushtet. Një gjë e tillë po ndodh. Shikoni ju shkollat edhe në Tetov. Jo vetëm ata të cilat sot këtë vit janë vënë në lëvizje, por edhe ata të tjerët janë renovuar, janë investuar në të gjitha segmentet. Tetova sot ka pishin, ne nuk flasim më vetëm për kushtet të domosdoshme, po flasim edhe për kushtet të dobishme, flasim edhe për kushtet të luksit. Këto sigurisht që do të vinë në periudha dhe në stadiumet të ndryshme të kohës.
Prandaj do dua të them edhe një herë që vetëm vullneti fort, dia, përvoja, do të bëj që këto përbetime, pesë përbetime të programit të bashkimit demokratik për integrim, do të jenë jo për efekt elektoral, po do të jenë për përmirësimin e jetës e qytetarve. Atë që përmendi digitalizimin. Po sot digitalizimi është pjesë e institucioneve të sistemit të shtetit. Në shumë institucionet të shtetit, digitalizimi veç më ka marrë jihonën e vetë. Një pojnë është formësuar. Është formësuar. Ja, për shembull, në drejturinë e librave, pikrisht në drejturinë e gjendjes civile, ka filluar procesi digitalizimit. Në gjyqësorin e vendit, ka filluar procesi digitalizimit. Dhe ki proces, ashtu si që ne e kemi instaluar mbrenda institucioneve të sistemi qëndror, ashtu do të instalojmë edhe mbrenda pushtetit vëndor. Ajo është përbetimi bashkimit demokratik për integrim, digitalizimi i komunave, rritja e shkallës së përdorimit të internetit në të gjitha shkollat, në të gjitha shërbimet komunale. Dhe tani vetëm kuadrat të cilët janë të specializuara, do të mund të ngjejnë edhe studimet shkencore, edhe argumentet shkencore, edhe rekomandimet shkencore. Kini parasysh se komuna brenda vetës ka një sër shërbimesh që janë heterogjene. Se cili shërbim ka nën kulturën e vetë të menaxhimit, të udhëheqjes, të administrimit. Dhe këto duhet të jenë në një vijë simetrie për të realizuar çdo qytetar interesin e vet më lehtë dhe në mënyrë efikase. Pra, digitalizimi është njëra prej pesë shtyllave që ne po themi do ta forcojmë shtëpinë e madhe që quhet komunë për të gjithë qytetarët e asaj komune. Mendoj se kemi dalë jashtë temës për të cilën kemi ardhur ne këtu në zgjedhje. Po, do të kisha dashur që të përqendrohemi në zgjedhjet të replikoj pak këtë kolegun këtu nga Lëvizja Besa, sa i përket profesor Sadi Beqetit, nuk keni informacion të saktë se, më thënë, për atë periudhën ai kur ka menaxhuar me qytetin e Tetovës, për shkak se profesor Sadi Beqetit përderisa udhëhiqte me komunën e Tetovës, ai filloi realizimin e projektit të ujësjellësit. Domethënë projekti i ujësjellësit ka mbetur vetëm për disa kilometra që të përfundohet dhe Tetova mos ketë problem me ujë përpije. Edhe tash në atë periudhën 2013 në zgjedhjet lokale, ishte si ishte rezultati, mallëverzime pa mallëverzime, domethënë nuk e di se edhe kemi dëgjuar dhe ato video bomba se si janë jo e dija se ka qenë rezultatet. Sadi Beqeti në atë kohë që ka menaxhuar me komunën e Tetovës është një ndër menaxherët udhëheqit më të suksesshëm të komunës së Tetovës. Dhe jam i bindur se në këto zgjedhje lokale Sadi Beqeti do të jetë kandidati dhe kryetari i jashtëm i qytetit të Tetovës dhe i do të vazhdoj të gjitha ato projekte të cilat kanë mbetur në vitin 2013. Do të thotë gjithë këtë periudhën 8 vjeçare, prej 2013 deri 2021, Tetova është në gjendje shumë më të mjerueshme nga çdo komunë Republikën e Maqedonisë së Veriut në çdo aspekt të jetës shoqërore, në çdo aspekt, në infrastrukturë, në arsim, në kulturë, në sport, edhe pse flitet për investime kapitale mirë, po gjendja reale nuk është ashtu si flitet. Gjendja reale është shumë më ndryshme, të shohësh dhe të prekësh në çdo cep të qytetit të Tetovës dhe të shohësh gjendjen e mjerueshme e cila mbizotron në qytetin e Tetovës, kaosi urban, infrastruktura, zhvillimi ekonomik lokal, ikja e të rive në thuj se ka 10-15 autobus në ditë për në diaspor, kjo është me të vërtet. Se në mundet tash, se profesori parit foli për çështjen e digitalizimit e arsimit, unë jam punonjës e arsimit, dhe punoj me një shkollë profesionale ekonomike pranë qytetit të Shkupit, i cili quhet Arsenjov, dhe kushtet e punës si dhe lëndë profesionale bohen, thonë, me mjetet primitive, me mjetet primare, bohet me laps dhe me letër. Pra nuk ka as pak digitalizim të arsimit, për hirë të opinionit duhet ta tregojmë. Thonë, më vjen keq. Ditare, në çfarë forme i keni? Ditare elektronik, po ajo nuk është, ajo është evidencë, jo kusht për punë, profesor. Po flasim për kushtet për punë. Në vend se të bohen hapësira në cilën mund të zhvillohen mësimet praktike. Të jemi më objektiv dhe të flasim për po mundojmë të jemi objektiv, të flas për një politikë. Ja po flas, un po them ja ditarin elektronik.
Edhe është pjesë e digitalizimit, apo? Po, është pjesë e digitalizimit, ashtu, certifikatat e gjendjes civile i merrin në formë digitale. A është ashtu? Certifikatat. Se seansa e gjyqësore ka filluar digitalizimit. Unë folë vendosën e aparatëve në përhapsirat e në përhapsirat publike, në cilin qytetari nuk ka nevojë shkon të pres me ditë të tëra për marrjen. Nuk po flasim për formën e aplikimit. Për qendrat e përbashkëta unike për shërbimet administrative që po i bën Ministri i Bashkimit Demokratik për Integrim në shkallë të Maqedonisë, të që gjitha shërbimet dhe konsumon në një pik. Kemi qenë shumë korrekt dhe thash dhe nuk kemi ndërprerë njëri tjetrin, mendoj për hir të konstruktivitetit të debatit do duhet të mlini ta elaboroj. E kisha idenë atë se në vend që të bëhet vënja e hapësirave publike, e cila është në hapësirën fizike të shkollave për vënjen të autolarjeve, kafeterive të shumta, kanë mundur të bëhen hapësira të cilën do të jetojnë në objekt të shtesë si ka shkollave për realizimin e kulturive të ndryshme dhe punës kabinetike të mësimdhënës. Pra, kjo është një problem shumë i vogël, dhe në kërkon shumë buxhet, dhe në kërkon shumë mend të shkrysh për të bërë këtë, për të realizuar këtë projekt. Ndërsa sa i përket projekteve të shkollave, nuk e di profesori është informuar se ekziston një shkollë e cila diku 10 vite mos gabofsha si objekt fizik është, mirë po është ilegal. Dhe nuk është legalizuar e shkolla e mesme gjimnazë. Nuk e di se si është tashmë në gjimnazi, po është shkolla mesme gjimnazi i cili u zhvendos fizikisht nga komuna e Karpushit, do si në kufi mes komunës Buteli dhe komunës së Çajrit. Flisni për këtë flushmarkun. Dhe flushmarkun nuk është ilegalizuar, pra është objekt ilegal. Tash le dalin le ta tregojnë inspektorati ndërtim i ndërtimit se pse nuk është legalizuar si objekt ekzistues. Kë kanë probleme të cilat ata ngojnë. Sigurisht që pajtojmë që ka edhe probleme, thash edhe paraprakisht, me gjitha të edhe emrat e shkollave ishin ilegale për një pjesë të cilat kishin skeptik, apo jo. Edhe ato tani janë pjesë e qarkullimit juridik. Të gjitha çështjet të cilat kanë probleme me aspektet formale juridike, sigurisht edhe do zgjidhen, po janë çështje. Po pse duhet të pritet atë shumë për të zgjidhur? Tani nuk e di se sa është pritur, ne kemi kandidatin ton për Çajrin, i cili edhe mbrëm ishe në emisione dhe i shpalosi programin e vet me plot dinjitet, me plot argumente, dhe sigurisht tani unë nuk mund të përfaqësoj programin e zotit Visar Ganiut, megjithatë ai edhe mbrëm vet personalisht ka shpalosur këtë program dhe këto të arritura. Ai kishte një raport me faqe të tëra, me qindra faqesh që drejt për drejtë qytetarëve u ofron se çka ka punuar për mandatin 4 vjeçar. Po them se ne nuk matemi me mandate, nuk matemi me vite, po matemi me vepra. Nuk jemi parti e fjalës, sepse fjalët nuk lën gjurma. Fjalët nuk maten, nuk kanë pesh, po pesh kanë veprat. Veprat lën gjurmë. Dhe këto gjurmë zoti Visar Ganiu mbron me kishte edhe raporti me qindra e mira faqe për projekte që i ka realizuar në të gjitha fushat. Në investimet në shkollë, në qerdhe, në stadiume, në palestra sportive, edhe në gjashëm. Ata të cilët dëshirojnë që të njifen drejt për drejt me të arriturat dhe me premtimet, pikrish për komunën e Çajrit, se zdoa ta fokusoj bisedin të komuna e Çajrit, e kanë dëgjuar emisionin e mbrëmshëm, po iftoj që me detaje të ulen edhe të analizojnë ndoshta edhe ti zotimin përmend se tri sa organizoi kontratën e famshme, në çon se mirët procentualisht në përqindje ndoshta vetëm 2% është realizuar. Ja, nuk është e vërtetë, është vlerësim sigurisht për efekt elektoral, megjithatë e tregoi edhe disa mbrëmë, tregoi se ka pasur projekte të paralizuara shkaku i problemeve objektive për mos të realizuar. Tani nuk dua të jem përfaqësues si zotit Visar këtu, sepse ai di më mirë ti shpalos. Pra duhet të kemi premtime objektive të realizueshme, se letra duron gjithçka profesor. Jo. Mirë po, jo. Në praktik duhet të premtojmë çka realizohet. Dashur koleg, shqiptarët nuk jetojnë në feudalizëm që ne të ofrojmë letra të zbrazura ose me fjalë boshe. Jo, letra të mbushura tash. Jo, ato janë vepra që edhe unë, edhe ti, dhe çdo kush tjetër i prek, ishe, indjen. Prandaj, do duhet të shlirohemi prej paragjykimeve, ajo që është fakt notor, ajo që është fakt real, qytetarët e ndjejnë, qytetarët e prekin.
jo rastësisht Bashkimi Demokratik për Integrim po i fiton zgjedhjet. A thua shqiptarët mund të manipulohen? Jo. Atë që e bëjmë ne, atë që e themi ne, edhe e kemi premtuar. Po, nëse tani për detajet, do të kisha për detajet, ka shumë çështje që mund të flasim. Po megjithatë janë kryetarët e komunave ata. Unë u shkoj të administroj me komunën e Çarit, po zoti Visar Ganiu, që ka u thequr në mënyrë të ndershme, ka bërë përpjekjet maksimale, po e përsëris edhe një herë, vetëm duart e mira mund të edhe prej gurit të prodhojnë pemë. Vetëm ata të cilat kanë kapacitete për të u thequr me institucionet, vetëm ata mund të zgjidhin këto çështje që i kemi detektuar, jo kolegu ose kolegu tjetër. Po ne gjithnjë jemi në ballafaqim me këto situata. Po them, partneritet me qytetarët ka krijuar Bashkimi Demokratik për Integrim që me ardhin në sken. Realizojmë takime të drejtë për drejta. Kryetari i komunës së Çajrit, për gjatë 4 viteve të mandatit të tij, ka pas takime të rregullta me kryetarët e bashkive vendore dhe urbane, me shoqërinë civile, me grupet e interesit. Fushatës zgjedhore. Dyert e komunës kanë qenë të hapura si mendoni, dhe të gjithë si problemet që janë adresuar dhe menaxhohen në mënyrë të suksesshme. Si mendoni ta zhvilloni fushatën zgjedhore për këto zgjedhje dhe prej nga i keni siguruar mjetet për fushatë? Tani, ne kemi themeluar shtabin qendror, shtabet komunale, shtabet vendore dhe shtabet në çdo vend votim. Kemi mobilizuar të gjitha strukturat organizative me qëllim që programi jon, këto 5 përbetime, të zbërthehen dhe të arrijnë në veshin e secilit qytetar. Për pos kësaj, edhe ekipi me të cilën prezentohet Bashkimi Demokratik për Integrim të njifet drejt për drejt nga ana e qytetarve. Sigurisht që ne kemi themeluar edhe departamentin për fushat zgjedhore, për program politik, departamentin për çështje juridike, departamentin për çështje ekonomike dhe ngjashëm. Duke qenë të interesuar që të mbetemi brenda kuadrit ligjor dhe institucional të Maqedonisë së Dhe sigurisht që është karakteristike Bashkimit Demokratik për Integrim që deri në gërmën e fundit të zbatoj kuadrin ligjor në vend. Ne jemi parti me përvojë, jemi organizatë politike mirë organizuar dhe që veprojmë brenda parimit të legalitetit, transparencës dhe publicitetit. Ne edhe organet e partive në shkallë vendore dhe komunali kemi bërë me transmitim live. Jo më çështje të tjera të cilat janë thelbësore, që të njihen edhe organet e institucioneve, po të njihet edhe opinioni i gjerë. Sigurisht që mjetet financiare janë prej burimeve vetanake, po ka edhe ata të cilat edhe sponsorojnë në forma të ndryshme. Zotë Reagini, ju si do të zhvilloni fushatin tuaj zgjedhore dhe ka do të i siguroni mjetet, a do të bëni transparencën e duhur para qytetarëve për mjetet argjuara në këtë fushat? Partia Demokratike Shqiptare është partia më me eksperiencë në këtë drejtim sa i përket organizimit të saj të brendshëm. Jemi të organizuar në mënyrë si horizontale, ashtu edhe vertikale, me departamente dhe sektore në kuadrë të departamenteve, seksione, të gjitha sferave të jetës shoqërore, gjithashtu edhe degë dhe në për në ndekë. Pasi që jemi edhe në kampanjë zgjedhore, tash edhe gjitha degë dhe në ndekët kalojnë në shtabe. Duke u nisën nga shtabi qendror i Partisë Demokratike Shqiptare të Selinë Udhëheqi une, dhe deri në shtabet në kuadrë të komunave apo degëve dhe të gjitha në ndekëve. Gjithë aktivistët tanë, të si numërit të cilëve është goxha i madh, janë të përkushtuar në atë drejtim që platformën dhe kandidatët, si dhe antarët në për listat për këshillat komunal, janë të përqendruar në atë drejtim që platforma dhe projektet të cilat i ofron Partia Demokratike Shqiptare ti trasojnë dhe ti paraqesin para çdo qytetari. Do të thonë edhe për të kushtuar për atë kampanjë der më der dhe do të kërkojmë mbështetjen e qytetarëve që kjo program dhe kjo platformë e Partisë Demokratike Shqiptare të jetësohet dhe të implementohet në fund me korjet fitores në shumicën e komunave shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Sa i përket mjeteve financiare, ne si Parti Demokratike Shqiptare zhvillojmë një fushat modeste dhe do të zhvillojmë një fushat modeste duke i respektuar kuptohet pasi që jemi edhe në kohë pandemie dhe të gjitha masat dhe të gjitha rregullat apo protokollet të cilat i parashë komisioni për smundjet ngjitse apo infektive dhe në këtë drejtim të gjitha
mendoj kjo mjetet financiare do të jenë kuptohet se transparente, domethënë në fund ai raporti financiar do të jetë transparent dhe mbështetja e PDSH-s vjen drejt për drejt nga antarësia, domethënë me pagesë të antarësisë dhe donacionet vullnetare të cilat i bëjnë individ apo kompani apo firma të cilat dëshirojnë që të kontribuojnë. Mirë po në këtë drejtim ne jemi të thash edhe në fillim, jemi mirë të organizuar dhe jemi parti transparente në këtë aspekt. Dhe në webfaqen e Partisë Demokratike Shqiptare mund të shihni edhe të gjitha raportet financiare dhe të gjitha cikleve zgjedhore që kanë kaluar, pasi që nuk kemi parti e sot, kemi parti prej 96, 95, më thonë, kemi gozha një eksperiencë të gjatë në këtë drejtim dhe mendoj se gjitha këto çështjet që ju i parashtruat, ne jemi në rrugë që realizojmë ashtu si që kërkojnë çdo procedurë legale në bazë të dispozitave pozitive të Republikës, në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Sotri Avdiu, e njëta pyetje, Vilena Prodgju. Pro, fokus të veçantë në realizimin e fushatës do jenë masat rekomanduese nga në organe kompetente sa i përket shëndetit qytetarëve. Ajo është gjë më e rëndësishme, shëndetit qytetarëve të ruhet dhe në qofë se shife nuk du të komentoj taboret të oponentve tam politik, mirë po shifet se ka shkele të masa, po nuk do ndalem ati. Ne e kemi atë fokus, mande vizita dhe bashkëbisedime po thuaj se në çdo vend ku jeton shqiptar, dëgjimi i halleve të qytetarëve, prej se afërmi, dhe ofrimi i një programi jo shumë voluminos, po një program i cili është komplet real i përgatitur nga ana e profesionistëve të organeve partijake të departamenteve të mbrojtshme të Lëvizjes Besim në bashkëpunim me ekspertët të vendit tonë, duke kërkuar besimin për qeverisje në mandatin e ardhshëm 4-vjeçar. Kjo është sa i përket punës së fushatës, pra kemi parapar fushata të komunave, pra të vendeve në të cilët do të kemi, fushatat tre të fundit të cilët i kemi, është fushata e tre ditë para përfundimit të fushatës në Shkup, pastaj të para fundit i kemi në Gostivar, dhe fushatën e fundit për mbyllës do të kemi në Tetov, në cilën nga rënë kryetari partijës, Bilal Kasami. Sa i përket transparencës financiare, normalisht se do jemi transparent maksimum, edhe unë si zëdhënës i shtabi, do zotohem se me pres konferencë, çdo detaj të imët financiar do të apublikojmë edhe në vefaqin e partijës tonë, po edhe me pres konferencë për para media. Zgjedhjet e kaluara ishit partia e parë që bëri koalicion me një parti maqedonase. Pse në këto zgjedhje po shkoni vetë, cila është arsyeja jo? Tu lidhet me platformën e Tiranës. Do ta kisha lidhur pak pasi parës edhe profesori doli pak jashtë kornizave të zgjedhjeve lokale, do ta komentoj në gjuhën e platformës së Tiranës. Pra, ishte momenti që mos të mundsohet VMRO DPMNE-s si një parti e cila ishte e detektuar, ishte e etiketuar, ishte kundër shqiptarve, dhe ashtu e filluam rrugtimin tom politik, dhe nuk dolëm nga ajo vi, duke pare dhe kalkulimin nga në taborit opozitarë, të asaj kohë të cilët kalkuloshin me pres konferenca në moment të fundit dolën dhe thanë se nuk pranojnë ofetën, edhe përse asaj kohë kryetari partisë Bilal Kasami ka qenë te objektiv dhe tha se e pranon çdo lloj bashkëpunim, vetëm e vetëm që të dale opozita fitues asaj kohë, mirë po Alianca për Shqiptarët asaj kohë zgjodhi vetëm alternativën që të bashkëpunon. Dhe ka qenë arsyeshme që atëherë të bëhet ajo lloj kombinimi, vetëm e vetëm mos të mundsohet të ndalohet integrimi në strukturat evropiane të Republikës Maqedonisë së Veriut. Si rezultati asaj pastaj edhe marrëveshja e Prespës dhe antarësimi i Republikës Maqedonisë së Veriut në NATO. Tani jemi edhe në hapa drejt marrjes së datës për antarësim në BE dhe politikat tona kanë qenë që të ndjeket kjo rrugë si një prej pikave të platformës së Tiranës.
Në këto zgjedhje garojmë vetë, me ka krejt, kjo është slogani i partisë, pra... Që do të thotë? Që do të thotë se ne do të bëjmë marrëveshje dhe do të kërkojmë vot direkt prej qytetarit shqiptar në rondin e parë. Besojmë se në pjesën dërmuese të komunave do jemi në rondin e dytë, dhe pastaj në rondin e dytë mund të bëjmë kalkulime politike me partitë politike maqedonase, për arsye se në Shkup është edhe gara e ashpërt mes VMRO do përmënez dhe LSDM-s për qytetin e Shkupit. Por politikat e partive tjera kanë qenë që të bëjnë koalicionime në rondin e parë. Po, përmendi zotëri Avdiu rondin e dytë. Do të kisha hapur çështje në rondin të dytë, pasi që jemi këtu gjitha partitë të blokut shqiptar. A do të kishit bashkëpunuar me ndonjë parti të blokut shqiptar në rondin e dytë të zgjedhjeve? Tani, prej këtij momenti nuk mund të flasë se çfarë pozicioni do të ketë Bashkimi Demokratik për integrim në rondin e dytë. Do dua të komentoj çështjet e koalicioneve parazgjedhore për zgjedhjet vendore. Thash paraprakisht që ne kemi krijuar partneritet me votuesit shqiptar në rast të parë. Megjithatë, agjenda jonë është agjendë shumë e guximshme që nuk përjashton edhe qytetarët të tjerë, sepse nuk ka të bëj, po e përsëris edhe një herë, për efekt elektoral, po ka të bëj për jetën tonë, për perspektivat e brezave të rinj, që për këto politika do të kenë nevojë të gjithë, edhe shqiptarët, edhe turqit, edhe boshnjakët, edhe romët, të gjithë ata të cilët do të jetojnë brenda territorit të komunës që do të uthiqet nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Tani në këto zgjedhje lokale, ne kemi një koalicion të përbërë prej tre partive, të cilat të parti uthiqen nga tre kryetar me veçuritë të tyre, që tani opinioni edhe i dini edhe i ka të njohur. Njëri është kryetar që flet, vepron me emocione dhe nuk ka vesh për të dëgjuar dhe për të parë se qëfar janë të arriturat e shqiptarve në të gjitha fushat në shkallë të shtetit, po edhe qka janë të arriturat e shqiptarve dhe si administrohet me komunat në shkallë vendore. Kam fjalën për zotin Sela. Pastaj kemi kryetarin tjetër i cili është me përcaktime të them edhe armiqësore ndaj marrëveshjes së orit, që të gjithë ne shqiptarët kemi përfituar nga marrëveshja e orit në të gjitha segmentet e jetës shtetërore, është kundër marrëveshjes së Prespës që vendin ton e futi në NATO dhe kundër marrëveshjes për fqinjësi të mirë me Bullgarinë. E kam fjalën për zotin Mickovski. Dhe kryetarin e partisë tjetër që kanë bërë koalicion, do më thënë Alianca, Alternativa dhe VMRO, që nuk ka një shtrat argumentesh për tezat e ti politike. Dhe tani, shqiptare kur kam përbal Bashkimin Demokratik për Integrim, do shta nuk do të ishte hishtë të flasim për me që nuk i kemi në studio. Jo, nuk po flasë për partit, po flasë për koalicionet dhe për pozicionimin ashtu si që e parashtruat pyetjen ju, sigurisht, dhe duke pas për balë figurën emblematike të Alia Meti dhe të Bashkimit Demokratik për Integrim, këtë kapital që përmenda edhe para prakisht dhe qytetarët janë dëshmitar të këtyre të arriturave, sepse ne rrugët dhe sfidat tona i kemi përbaluar bashkë me qytetarët, sigurisht që nuk do të shkojnë të mbështesin atë koalicion që përbëdh prej tre kryetarëve që i bëjnë hije njëri tjetrit. Mirë, zotëri, dhe asë njëri nuk e bëson tjetrit. Dhe përfaqësuesit e koalicionit që të i përballë një argumentet, por mendoj që... Dhe tani, jo, po flasë për pozicionin e Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe që dua të ftoj edhe në këtë moment të gjithë shqiptarët të bashkohen rreth programit Bashkimit Demokratik për Integrim, sepse ne nuk kemi lider sezonal, nuk kemi kandidat kryetar komunash për efekt elektoral. Kuadrët e Bashkimit Demokratik për Integrim janë rritur në frymën e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe për betimeve që i ka instaluar organizata jonë politike. Ne nuk angazhojmë njerëz që të kandidojmë për kryetar komune për të mbajtë partinë gjallë ose për të siguruar logistikë financiare, materiale apo ngjashëm.
por ne kemi ngritur që të jetë derë, se cili kuadrë, të jetë derë e qytetarit që nesër të trokasë. Ku do të shkojnë shqiptarët pas 17 tetorit? Në cilën derë do të trokasin? Të zotit Mickovski? Apo të kujdo tjetër? Sigurisht që tani mod dera është e ngulitur në vetdijen e qytetarit shqiptar. Është bashkimi demokratik për integrim, janë rezultatet, janë punët që ne kemi bërë. Nën hije as bari nuk rritet, as kullosa nuk rritet, jo mo liderët partijak. Një dru për një sezon nuk bëhet, po duhen vitet të tëra të punojmë për gjeneratat që vinë dhe këtë e kemi dëshmuar ne. Nuk jemi parti e fjalës, po jemi parti e veprave të realizuara. Pra ndaj edhe kemi një vij simetrie dhe kemi një marrëdhënie shpirtërore me çdo qytetar shqiptar. Zotëre Edina, do të kishit bashkëpunuar me ndonjë parti politike shqiptare në rrethën e dytë të zgjedhjeve lokale? Po mendoj se në Partia Demokratike Shqiptare ka hyrë në këto zgjedhje si parti vetëm pas një koalicion dhe mendojmë se në të shumtën e rasteve dhe në pjesën më të madhe të komunave që udhëhiqen nga shqiptarë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, po dëshohet të jetë në rreth të ditë. Dhe ne punojmë në drejtim që të jemi në rreth të ditë të zgjedhjeve lokale dhe nuk bëjmë analizat të tilla se me cilën parti politike shqiptare dhe të bashkëpunojmë. Dhe nuk mendojmë në drejtim, po puna jonë është orientuar në drejtim që në thuajse në të gjitha komunat në Republikën e Maqedonisë së Veriut të garojmë në rrethin e ditë të zgjedhjeve lokale. Lideri juaj politik mendu thallë që para disa ditëve u shprek se së shpejti do të ndodhë rikthimi i vërtet i PDSH-s. Si do të ndodhë ai rikthim kur gjysma antarësis nuk është aktive, ai ish antarësis flas të PDSH-s? Cek edhe më herët unë. Më thonë, ne jam edhe sekretari për gjyshmi Partisë Demokratike Shqiptare. Ne ka gati 7-8 muaj që punojmë në datë drejtim të organizimit dhe riorganizimit të Partisë Demokratike Shqiptare. Një periudhë të gjatë, më thonë, në çdo vend banim ku ka shqiptar dhe në çdo fshat apo në ndeg, ne kemi struktura të reja. Më thonë, në kuadër të partisë janë të inkorporuar struktura të reja. Nuk do më thonë se ato që nuk janë të inkorporuar në kuadër të strukturave të partisë edhe janë pasiv. Mirë po, ne jemi të riorganizuar në drejtim që në çdo vendbanim kemi në ndek, në çdo komun kemi ndek të Partisë Demokratike Shqiptare dhe në çdo komun ne garojmë me kandidat shumë të aftë dhe të zotë të cilët do të jenë edhe fituesit e pjesës më të madhe të komunave. Për këtë arsye edhe është ajo motja se Partia Demokratike Shqiptare në këto zgjedhje konkuron me më të zotët ka shpresë. Dhe qëllimi i kësaj është se edhe rikthimi i fuqishëm i PDSH-s, edhe paralajmërimi nga ana e kryetarit të partisë është shumë në këtë drejtim. Do të thonë se në këto zgjedhje PDSH-ja do të ketë rezultat solid, rezultat shumë pozitiv, me shka edhe gjitha riorganizimet që janë bërë dhe gjitha antarësimet e reja që janë bërë në kuadër të Partisë Demokratike Shqiptare flasin në këtë drejtim. Nuk do me thonë se ato që nuk janë të inkorporuara në struktura janë pasiv. Me thonë, ne numërojmë në numër të madh të aktivistëve dhe pse jemi edhe në zgjedhje lokale tash edhe në përshtabe shifet një atmosferë shumë pozitive dhe impozante, sidomos me rastin e konventës që e patëm para dy ditësh u pa një pamje impozante në kuadër të partisë në kuadër të konventës, edhe kandidatët dhe kandidaturat të cilët konkurrojnë në të gjitha komunat janë njerëz shumë të aftë, profesionistë, ekspertë, njerëz nga bota akademike, njerëz afaristë, më thonë edhe njerëz të diasporës që një kohë të gjatë kanë jetuar dhe vepruar në diasporë, më thonë kanë parë të arsyeshme që të dalin nën emblemën të kandidojnë nën emblemën e Partisë Demokratike Shqiptare, siç është rasti me kandidatin e komunës Bogovinës, Brvenicës. Gjithashtu kandidatura e profesor Sadi Begjeti është një kandidaturë me emër dhe kandidaturë e cila ka udhëhequr me komunën e Tetovës dhe një kandidaturë nga bota akademike pasi profesor Sadi Begjeti është edhe njëri ndër themeluesit e institutit të mjekësisë në kuadër të Universitetit Shtetëror të Tetovës, i cili kësaj gari ka hyrë me një entuziazëm shumë të madh dhe me një fitore thuajse bindse në zgjedhjet e 17 tetorit dhe me përkrahje
edhe të ekspertëve të mbrendshëm dhe të jashëm kuadër të ekipit të cilët punojnë në krah të profesor Sadi Bexhetit, sidomos se patëm edhe një prezentim të një eksperti të jashëm i cili është edhe themelues i Institutit Ndërkombëtar për Menaxhim me Ujrat, për menaxhimin e ujrave me qendrën në Gjenevë të Zvicrës, një profesor doktor Nadam Salim, i cili është edhe përkrahasi kryesor i profesor Sadi Bexhetit në këto zgjedhjet lokale dhe njeriu i cili ka projekte konkrete do jetë ndihmës kryesore dhe këshilltari kryesor pas mbarimit të zgjedhjeve, realisht gjithësisht pas marrjes së komunës nga ana e Partisë Demokratike Shqiptare. Secila parti që jeni prezente këtu ka nga një përfaqësues në pushtetin lokal, qoftë në një komunë apo dikush edhe në disa komuna. Sa përfaqësuesit tuaj, do më thënë kryetarët e komunave që i takon lëvizjes Besa në këtë rast, kanë përmbushur premtimet e tyre dhe çfarë i dallon ata nga kundërshtarët e juaj politik? Zhelina, vetëm se ka marrë pamjen e komunës rurale me infrastrukturë evropiane. Veprat e kryetarit Sejdiu janë të dëshmuara dhe janë të dokumentuara dhe është përmbushur programi pothuajse i tërë. Ai do të jep llogarinë personale për atë llogaridhënien publike për atë se sa e ka përmbushur programi. Dhe tani në shpalosjen e programit të tij, i cili takon zotëri Blerim Sejdiu të bën atë, shkojmë edhe me projekte ende më ambicioze ku do të qëndrohet Gjelina një komunë me cilën do të burin të gjithë qytetarët e Republikës Maqedonisë së Veriut. Zotëri Nuhiu, edhe për ju vlerë. Unë do dua të them që fjalët e shumta, mira fjalë, nuk lën gjurmë, po lën veprat. Dhe kryetarët e komunave, nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, kanë vepra, kanë kapitalet e tyre që i ka lënë për qytetarët, dhe qytetarët çdo ditë i konsumojnë këto të mira, kanë qasje dhe akses tek shërbimet që ofrojnë komunat tona në të gjitha segmentet, dhe sigurisht që ata kanë edhe sensin për të kuptuar këto rezultate, këto angazhime dhe këto përbetime që janë të realizuara për gjatë mandatit 4-vjeçar, dhe sigurisht që ata do të akceptojnë edhe 5 premtimet për betimet që i ka Bashkimi Demokratik për Integrim, agendën e gjelbërt, agendën digitale, agendën e pjesëmarrjes së qytetarëve, agendën e derës së hapur dhe agendën zero tolerancë. Kjo në kupton se do të jemi të orientuar që të kushtojmë kujdes dhe të kultivojmë në vazhdimësi rrugët, parqet, kanalizimet. Ministri për planifikim hapsinor në muajt e fundit thuaj se ka vizituar dhe ka hapur punimet për kanalizime, për rjetet ujësillësit bashkë me Ministrin e Ekonomisë në të gjitha komunat ku dominojnë shqiptarët, po edhe në shkallë të vendit. Atë që përmendëm agendën digitale, vetëm kuadrot e Bashkimit Demokratik për Integrim, tani më kanë hudhur hapat e parë të digitalizimit të shërbimeve në institucionit që u theqin. Dhe ne kemi mundësin përvojën që shpejt dhe në mënyrë efikase ta realizojmë edhe këtë përbetim. Përbetimi i derës së hapur. Ju ishit dëshmitarë dhe opinioni që ministrat e Bashkimit Demokratik për Integrim organizojnë edhe ditët e hapura në institucionet ku edhe u theqin, që të mund qytetarit të shkoj, të ambientohet, të qaj hallin, të jep kritika, të jep edhe lëvdata, të shpreh shqetësimet e veta, kërkesat e veta në të gjitha institucionet, dhe kjo nuk do të thotë se ka munguar. Tani do të fuqizohet. Kryetarët e komunave të Bashkimit Demokratik për Integrim do të kenë edhe orar shtesë të punës, pasi të mbyllet ora administrative e punës, që të mund të t'i takojnë qytetarët dhe të bashkëbisedojnë, t'i dëgjojnë hallet, dertët e qytetarëve, sepse ne nuk kemi kandidat për kryetar komunash që do të mbajnë dertin e partisë, po hallin dhe kërkesat, nevojat e qytetarëve shqiptar. Dhe të mos flas për të arritrat që i kemi bërë për gjatë këti mandati. Dhe qëtra që duat të theksoj që
me fitoren e kandidatëve të Bashkimit Demokratik për Integrim do të fitojnë të gjithë. Do të kenë edhe qetësi, nuk do të ketë konflikte për interesa partijake, politike, ashtu si që jemi dëshmitar për 4 vjeçarin e fundit, që për interesat të partijës, për konflikte partijake, efekte propagandistike dytore, kanë shqetësuar edhe qytetarët në fushën e arsimit, duke emruar dhe shkarkuar drejtor, jashtë kuadrit ligjor, jashtë procedurave standarde, vetëm për të kënaqur ambicjet e tifozëve ose simpatizantëve të një partije. Zotë Kajdini, çka i dallon kandidatët e PDSH-s nga kundërshtarët tuaj politik? Mendoj se shembull se si duhet të udhëhiqet një komunë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, mendoj se është kryetari aktual i komunës së Sudeniçani, zotëri Azim Sadiku, i cili për së katërti herë kandidon në postin e kryetarit të komunës dhe 99% do të jetë edhe përsëri kandidati, përsëri kryetari i arshëm i kësaj komune, me veprat dhe punët të cilat ai kalon gjurmë në komunën e Sudeniçanit, mendoj se edhe përbetimi kryesor i të gjithë kandidatëve të tjerë të Partisë Demokratike Shqiptare është kjo. Do të thonë se çdo komunë shqiptare në Republikën e Maqedonisë Veriut meriton një kryetar komune si puna e Azem Sadikut. Edhe ne kuadrat tona janë kuadrat cilësore të cilat kandidojnë për të qenë udhëheqës të komunave dhe janë personat aftë të ditur të zotë të cilat do t'i dëgjojnë të gjitha hallat e qytetarëve dhe do të jenë shumë gjithmonë pranë tyre transparent dhe do të jenë servisi kryesor i çdo halli të çdo qytetari apo çdo shqiptari në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dhe kandidaturat tona janë ato të cilat do të jenë vazhdimësi e realizimit të gjitha punëve dhe intereseve të qytetarëve në komunat shqiptare. Po, jemi në minutat e fundit të emisionit, do të kisha dashur që të marrë dhe fjalet përfundimtare nga gjithë cili prej jush. Unë do dua edhe njerë të tiftoj qytetarët shqiptar në rast të parë, që të besojnë përbetimeve, 5 premtimeve të cilat janë shtyllat ku do të fuqizohet shtëpia, komunë e të gjithë qytetarëve. Kemi pasur rastin për 4 vitet e fundit të shikojmë se si administrojnë kryetarët e komunave që vinë nga radhët e partive të tjera. Sot ne nuk kemi asë ndryqim publik, asë vijat të bardha, asë semafora në Gostivar, në Vrapqish, në Bogovin, në Zhelin dhe në Studeniçan. Prandaj janë kuadrat e Bashkimit Demokratik për Integrim në krye me zotin Ali Ahmeti. Programi i studiuar për të ardhmen e brezave të ri, jo për efekt elektoral, prandaj edhe i ftojmë që ti bashkangjiten këti programi, këtyre përbetimeve, kësaj skuadre, sepse sot do të mbjellim për të ardhmen e brezave të ri, jo për 4 vite, por edhe për 100 vjeçarin e arshëm që kush do të këtë jetë, ti konsumoj edhe të jetë shfrytëzuesi atyre të mirave që do të rezultojnë nga programi i Bashkimit Demokratik për Integrim. Zotëri Adin? Mos e besoni agendës të gjelbërt se nuk mbjellet ardhmëri, por mbjellet vetëm beton. Ne jemi dëshmitare qeverisës së kaluar në shumicën e komunave ku kanë menaxhuar kuadrët të Bashkimit Demokratik për Integrim. Mos i besoni as koalicionimit me zotërin Miskovskin se adresa e tyre është në Hungari, po besoni opcionit të dhe ofertës të Lëvizës Besa, sepse vetëm të duke trokitur dhe duke radhitur pas vizionit të partijës tonë, komunat shqiptare do të akthejnë paqen, sigurin, stabilitetin, se jemi dëshmitarë se këta tre elemente mungojnë në komunat shqiptare. Po thuaj se çdo në të ditën dytë kemi ndonjë vjedhje, kemi ndonjë plaçkitje apo vrasje dhe kjo me qeverisën Lëvizës Besa e cila e parashef edhe në programin qendror të partisë formimin e policisë lokale e cila nënkupton që vetëm hallat e delegon një polic për ruajtjen e paqes dhe sigurisë dhe stabilitetit në komunat, do ta fuqizojmë këtë element dhe shumë elemente dhe shumë mungesa tjera si në aspektin infrastrukturor, si në arsim, në kultur,
dhe në të gjitha sferat të pushtetit lokal. Zotëri Ajdin. Mëse e nevojshme është ndryshimi nëpër komunat shqiptare. Andaj, ftoj të gjithë qytetarët shqiptar që në këto zgjedhje lokale të 7 tetorit të votojnë për njerëzit të cilët janë të aftë, të ditur dhe të zot, dhe pse me njerëz të zot ka edhe shpresë. Për këtë arsye, mendoj se në këto zgjedhje shqiptarët do të votojnë për opsionin i cili jep shpresë tek ata. Ai opsion janë njerëzit tonë, kandidaturat tona, të cilat janë shumë të aftë të zot për të zgjidhur problemet e qytetarëve, për të qenë pranë tyre, për të qenë servisi i tyre dhe për të punuar për ta. Për këtë arsye, në këto zgjedhje mendoj se duhet të votohet Partia Demokratike Shqiptare, të votohen kandidatët e Partisë Demokratike Shqiptare dhe të votohet numri 11. Unë ju falenderoj gjithë secilin që ishit pjesë e emisionit ton. Shpresoj që fushata, por edhe dita e zgjedhjeve të kalon në një atmosferë sa më të qetë, sa më demokratike dhe le të fiton më i miri. Faleminderit. Shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendjen dhe natën e mirë.